Mirë mbrëma, edhe mirë se ma erdhe në këtë sezon të i pa varur. Miqtë të nderuar, jap një njoftim ekskluziv. Stafi i emisionit i pa varur, që nga themelimi ti në vitin 2020 e deri më sot, nuk ka ndryshuar. Dhe me thënë, jam unë Armiri në prezantimin e emisionit, Cristiano në anën tjetër në regji. Kaq. Dy veta. Po kaq më zonë çajin trapit të emisionit të tjera, po kam një staf kështu, kam 200 veta, kam 127 veta, po dy veta më bën një emision. Ëh, edhe ëh. Cristiano ndroi planet, ja që thon këta. Ndroi, më ndroi. Ja, urro. Pam, ja i them prapë. Ja. Ja më nësh me unë me Cristiano Xhanarin. I cili nga ana tjetër e është edhe, do të thënë, përgjigjet dhe përkujzite. Litarin e ka qenë Cristiano dhe nga viti 2020 këj vazhdo të ketë një në cilësi, dhe në këtë qast e askushën e taksi nuk e ka përdorur. Përvesa e përdorur për mos u varur, për qënë të pavarur. Një do të falenderojmë gjithashtu Ismet Drisi që në e mundëson të dalim televizion dhe sponsorin atë që bën të mundur parat për këtë emision, një biznesmen të fuqishëm që e njeh e gjithë Shqipëria dhe natyrisht se cili nga ju e ka përmendur të paktën një herë kohët e fundit, quhet Noc Roku. Është ky që kontribuon për të vazhduar misionin tonë në ekonomi dhe dëshira e mirë, zemër e bardhë e kështu me radhë. Po çfarë do flasim ne sot, duke falendëruar Noc Rokun i cili domethënë kontribuon në zhvillimin e këtij misioni të mediave shqiptare të pavarura, se këtë tjera të janë i dini me emër, Zamiri, Qeti, Kyaj, që japin para, shteti, Edi Rama, që fut kompanit e celularve, këto gjërë, që një që futi legër atje. Ne e kemi nocin, Rokun. Qdo të flasim? Po jamë për realitetet e vërditshëm do të flasim. Do të flasim për një situatë globale. Dë viti 2023, 2020 ka fillu pandemija. Gjithë 20-a, 21-shi, 22-shi, 23-shi ne vazhdojmë të jemi në pandeminë e parë, se po afrohet dhe e dyta, po të flasim gjatë të emisioni. Fred Sako thotë që do erin helm gjarprish këtë javë. Ka qenë. Pse çdo bëhet një zotë e di. Ndërko, mas pandemis, ose kur po flashke e pjesa e urdhërve këtyre gjëra, plasir lufta në Ukrainë. Hyri Rusia, tje, tërri, vërri. Rusi fuqi botore, jo Rusi shua u ju, Rusi që ka qenë super fuqi, që hajë me Amerikanët. Por, për ndërtimin e Ukrajinës, bota do t'i marri këto asetet këtu, këto që qënë asetet, pra plaçkën më shkurt. Super fuqis dhe për këtë, është Luli. Luli jonë. Nëse ka në bot një çudi që ka ndodhur në shtator për mua, se bota ka shumë gjëra. Nuk është as tërmetin Marok, as për mbytet Libi, jo. Fakti që Lulzim Basha do tjetë për konfiskimin e aseteve ruse, kjo ambush mundin top, në shtator filloj gjithë, po në shtatorin e parvjetë që filloj Luli luftën, për te që Berishën dhe Adoli. Pastaj fjeti, pastaj u këtyre. Pra, Luli është një me përkë në kuptimi pozitiv të fjales. Duket si ku flenë në ngure, ko vjerë momenti, dhe i ka për te gjithë të rusve, nga vërima mjë dhe ka për të marë parat dhe kështë një lajmë i jashtëzakonshëm për ne. E që të kuptohë se qëfar gjarëmi, qëfar në përke është Luli, qëfar është një sofistikuar kjo njëri. Ju e dini që të djelën kemi zgjedhje. Në Kukës, o që kryetari bashkisë, përshka këtë një incidenti që ndodhi në Zyrë, me qenë. Do të bëri projekt qenë që një vajzë vajtë e kërkoj atje, pa dashja një rakop së pantalonë, se vajzë shkoj të gjenë ngeli, e dhe bë video, bë u, më dhe që të një, iku video, e fut të burg edhe kryetari bashkisë. Tani do bëjnë zgjedhjet. Në zgjedhje me pjesë, Partia Socialiste, e cila do të fitoj zgjedhjet, o, thotë Cristiano, pse e thua ti do fitoj PS-ja? Morë Cristiano, a ishte shukriu që, me brek të grisura, ishte? Po, iku shukriu, thamë gjitha, a, për shkak skandal, më thellë të fitoj. Tani, kryu PS-s do fitoj më thellë, ja u garantoj unë. Pra kam një donë, PS, edhe Foltoria. Se kësho e quaj, nuk e quaj Partia Demokratike, quaj dhe Bashkë. Bashkë nuk ka kandidat, po ka komisioner. Pra, imaginoni se sa galat është politika shqiptare. Kam një donë Partia Socialiste,
Anë tjetër, partia ose partia që ka elektoratin e demokratëve, që quhet Foltore, po s'ka vul. Në mes është ai që ka vulën, i cili nuk ka mendon të futë komisioner. Kjo është Shqipëria e vitit 2023, një vend demokratik, tipik demokratik postkomunist. Do me thënë me një demokraci të re, të freskët, të kuruar nga perëndimi, mendimin e Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian, natyrisht edhe me prirjen tonë demokratike për të pasur në frena tonë, në duar tona, vetë vetën, lirit, demokracit, e më thejë, tash dhe ja ku vjen. Një parti që s'ka elektorat, po ka vull, një parti që s'ka vull, po ka elektorat, ai që ka elektorat, i kandidon, kjo që ka vull, po komisionerët. Por kjo që ka vull, është në armisime atë që ka elektoratin. Do dhe kuptojmë që këto do t'jenë zgjedhjet lira edhe të ndershme. E këtë javë, jo, këtë periudhë të kohë, se jemi akoma me qefin e madhe, do doni që Shqipëria t'i merë të mbarë, të rrifë të gjithë, Gjermani, Holland, Francë, Polonia, Polonia e rau, e zgafloj 2-0, u fry popullu në trim, edhe pret në deshe me qekin që ta zgafloj edhe qekur. Dhe shime ku na vjen një lajmë i bukur nga futbolin. Ma i që lullin, urdo, ndeshja Shqipërit Çeki, 200.000 kërkesa për bileta. Qëfar ndodhë? 200.000 kërkesa për bileta, do thonë ju, kur Shqiptari ra kaq në para? Kjo 200.000 kërkesa për bileta, justifikon të gjitha të që ndodhe një dit pas. Që biletat ishin izauruar, ishin shitur dhe çmimi, kishte vajtur deri këtu ku fillon rënja e këtij litari të pavarur, domethënë që është lidhur këtu për të mos u varur ne. Vajtën në stratosferë. Tani, të gjithë thonë, jo mafia e futbollit, këta që botra pas, po shtim pen bre, po ka vajtur 200.000 kërkesa bre, kërkesa ofertë, po kapitalizëm e shtritur kërkesa biletës, po kupton ti? E ka vajtur bileta like the French the chicken, sa fengu punën që përkthehet në gjuhën e bukur anglese. Thonë, që në kohën tonë, kur ishim ne naive të veckët, futbolin luhet po nga naive të veckët. Do më në gjë që ndodhe në njerë, ishte bëshë për qef. Do në të alinin asaj skuadrës tjetër, i alinin. Ose i linin këtë ndeshin e kampionatit, që t'i linin të ajo të kupës. Pra këto ishin maskarliqet më të mëdhaje që ndodhe në futbol. Sot, ola, këta që shifni këtu në fush, nuk janë futbolistë, janë aktorë me përgatitje fiziko-atletike, që luajnë teatr. Tifozi shkret kujton se po shef futbol. No, është teatr, ju paguani biletën, skenaristi që nxjerr ose producenti nxjerr leka me bileta, po mbi të gjitha janë ato kompanitë basteve. Domethënë që ti deri në minutën e 89 shef një rezultat 2-0 i pastër, shtrirë divanin tënd, ke vënë skedinë, thua, Ingu kjo punë, ja dhe një minutë, ja po shto ka dhe 2 aji. Aji shtonë 5 dhe 2-3. Si ndodhe, thonë jo? Babloku, e natyrisht Shqipëria, Edi Rama bërë një ngrije të përkoshme të basteve, e pasi bërë ngrije, po vjen shkrirja. Po më përqenë një batut që ka thonë një personalitet i futbol, i sporteve, Fidel Ylli, cili ka qenë personalitet në fushën e vetë, pra ku thotë, bastet nuk i mbylli asen veroqa. Fidel Ylli, personat në 21 vjeç nuk do të lejohet të luajnë. Shiko, është pak më i madh se unë Fideli, do shta dhe shumë i madh. Nuk e di se si i ka luajtur bastet Fideli, po në ndërru është praf të apriste partia, po të kapte duke lozur biqos. Baste jo, ne kemi pas bërë baste në shkollë, mbaj mund që merim fletore kuadrate, virim baste për Italinë, bënim skedina për Italinë, i kopionim, kishim ja dy shokë që merësh me këtë gjë, vinim nga 10 lekësh. Po më të kapë në këpuzi një, të lozi bigjoz me zara, 14 muaj burg ishte maksimumi. Të kapë me zara ose me letra me këto, duke vën lekë, po këpëton se lozi me 5-4 në plashë. Po më të kapë një burgë, po më të kapë, basë të civilja se më rovë. Ore, ne vinim basë për shumë që partia e punës do të fitoj zgjedhjet. E vinim me që do fitonte, edhe fitonte. Dhe bazë vini me një birë që të kënaqeshim gjithë për shkak fitores partisë punës. Si sot, për shumë, edhe edhe Kristiano vën bazë, si se e të tjetë kështu, që anëm kushtet që një të ketë vullin, një të ketë partinë. Të ketë zgjedhje fiton partia komuniste, socialiste, si të doni ju të qoni këtë që është rilindja. Se, si e më veri është, të? Themëm pëse si e më veri.
Do shpjegoj edhe pse është si Enver. Nëse. Pra, jemi basë nuk i mbylli dhe Enver Hoxha. Enver mbylli të gjitha faktikisht. Bili na mbylli dhe stomakun dhe rrinën e fytit. Ne as nuk e nxirrim dot llafin. Luhesh me ndonjë zarmë, ne një sen për luhesh në burg pastaj. Kujtohet bënin zara, i kanë pas bërë me sapun, se i bënin edhe me bukë. Nëna e zezë që kemi qënë. Një mi tjetër. Ashtu, shqiponjat. U marin 300.000 lek holandezve dhe u falin patentën. Ata i kalzojnë dhe inspektorët e policisë. Ashtu, në policinë e Vlorës, ka ndodhur në Vlorë, në qytetin ku, shtë të thotë vlaj, kjo është një aksident, se Vlorë, as vidët në njëherë, këto tjetë një aksident, ose janë të ardhur, ta policët. E, pse e veqovëm këtë lajmë? Ka që interesant. Sepse, përshka këtë beskalakut, skeqeve të ti plot humor me skifterat, që quan hajdutët skifterë. O, e skifteri, po, po, ku ka si Shqiponja, skifteri, ndo një lepur, mo, skifteri, Shqiponja do merë dashim me gjithë brë... Pse më doli kjo, Kristiano? Shqiponja të merë dashi me gjithë bërë, edhe ka marë holandezme, 1.300.000 lekë të vogël, se në fund të fundit edhe polici njëri është, përgjithsisht shumicën e rasteve. E në rastin konkret, edhe ai mund të vjedhë diçka, sepse po vjedhin italianët, po vjedhin tuaj, na mizi na fëlliqin, këta talion të është skeqi me ai, komedia prefekti, e cila për shkak se solën eshtrat e ndjerë që Azimulleti, tani janë këtyre gjithën turpa ta që ka lutur prefekti. Tani me nëzirë që lajmin e të mërshëm se si vjedhin italianët. Video, turistet italiane për rrug vjedhin dyqanin me suvenirën e Gjirokastër. Vjedhin dyqanin me suvenirën, do të kishin vjedhur një suvenirë, se mos mendojnë që kanë hyrë edhe kanë zbrazur, e kanë marë pamjet e bukura në alabastër të kalas Gjirokastrës. Pamjet e bukurat qafës pazarit në alabaster. Pamjet, ose që, filxhan të fabrikuar në Kin e të printuar në Gjirokastër. Ka vjedhur një suvenir të vogël. Fap, turpësh. Francezët kanë një shprej që thonë, ki volën në, volën bëf. Kush vjedh një vez, ka vjedhur një ka. Pra, turpësh italianët vjedhin. Për një popull i cili ka ardhur këtu i shkreti me idenë që po vjedh në Majorka. E shëllë ato suvenirë, dhe tamë, dhe sa dojë të bëjë kjo, e tak e fund në gjep italiani, këtë gjë që të ketë një kujtim nga Majorka ose Karajibet e kove të fundit, dhe sepse si vjet turizmi ishte, mos shkoni as Majorka, as Karajibet, se Karajibet janë këtu. Apo jo, keni provuar që Shqipëria është i Karajibet vërtet, ose të pak të në gjysmën e Karajibetve. Do në gjysmën në kuptime cilësis, jo të emrit, ta ndani emrin. So, për lëmsh. Ne se përflisim të policia, përflisim të gjërat e bukura, edhe përvim në një moment shumë interesant jetës tonë, ku me ndërinush edhe për të pjerdhësh, ka rezik të hymë në burg. Po, po diskutohet kodi i ri i gjithë shkaje, dhe në kodin e ri të gjithë shkaje, Kristiano, kemi e ka zbuluar dokumentin Gazeta Shqiptare.com, ndryshime në kodin penal, 3 vjetë burg për parekalimet e gabuara, të njime dhe provokatët e gjyqtarët, jo më shtyra për mungesa në gjyqe. Do thënë, gjyqtarët do fusë në burg gjyqtarin, pse ka vënuar gjyqin, ose në një burg janë 2 veta, 3 në një qeli, njëri ka vrar gruan, tjetri ka shpërndar dro, i treti ka bërë parekalim të gabuar, të dy dënuar me 3 vjetë. Apo jo. Dhe, nuk e kam unë tek mirë, shumë mirë, mentaliteti burg, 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 për gjithë shka. E tira ma e filloj me tritol dhe nga rrug rrug e bëri burg, burg, burg. Më përqen Agron Talipa që bën etimologjin e fjalve duke përmonë dhe rotacion rrugë, burgë. Do më dhe nga të njëtë të gërma, të këtë e mbrapsh, të cilët i të të shqiptarit të shkret, shqiptarit që kur hapë sytë në mëngjes në djetë kriminel. Pam që vojtë, mos tot, ku e kam në makinën? Mos kam në gjobë, dhe aty shef që s'ka gjobë. Nëse s'ka gjobë, i ka të shpuar gomën makinës komëshiu, sepse kjo e ka zënë vëndën e parkimit që e kishtë zgjellur dje. Del poshtë sa njëse, prrrr, ishe shpet, isha vash, pse ke poqin e thyër, pse ke këtë të paregulluar, pse ishe shpet, pse isha vash, dhe tani, edhe kur ti të paragalosh, të shkosh në burg 3 vjetë, me ndohet. Ndërkohë që
Kodi rrugor ka një gjë, nëse ti bën parkalim gabuar dhe kjo është një vepër e rëndë e qarkullimit rrugor, hiqet licenca ti, patenta, dhe nuk hipën më në makinë. Pra, po jo që patentën, atë e ke dënuar atë mjet ai se përdor më. Jo, burg, sepse njeriu do të ndihet i terrorizuar dhe do të ndihet fajtor. Me këtë shqiptar fajtor u ndërtua ky kodosh tranzicionin në Shqipëri, sepse njerëzve për shkakun ti shkon aty thotë, s'ma e votën, a? Po ke i qati pa mbyllë, po, thot. Ke një ndërtim të dy, po, thot. Ke gjoba, po, dhe shqiptari shket, nga që ndinë fajtor dhe kriminel sa apsyt, shkon ku t'i thonë të terrorizuar. I thonë shqiptari, a, e, vaksire, po, keni drejt, po. Edhe, vazhdon i bekuar shqiptar e vetë, o, Kristiano, të dalë të pi një pikuj qesme, se nuk së roku nuk nga ka prur ujë këtë sezon, që vetëm një publicitet të shkurë, dhe të keqen vlajt dhe këthejemi.